Me i dërim të thellë, bashortja Shpresa, djali Leonardo, vajza Jennifer dhe Jessica me banim në Florida, dhe motra Lula në Michigan, me nibrit dhe mbesat se të mbar fisi Lulgjuraj, njoftojnë komunitetin shqiptar, se pas një sëmundje të vështirë të shkurtër, në datën 11 gusht 2021, në moshën 70 vjeçare, ndroi jetë në spital në Florida, John Zefi Lulgjuraj. Funerali për të ndjerin John, do të mbahet ditën e shtunë, në datën 14 gusht 2021 nga ora 4 pasdite deri në orën 8 të mbrëmjes në Serenity Funeral Home and Serenity Gardens Memorial Park në 13401 Indian Rock Roads, Largo, Florida 33774. Ceremonia lamtumirës e ndarjes me John Lulgjuraj do të bëhet ditën e diel, në 15 gusht 2021 në orën 11 paradite në Serenity Funeral Home dhe varrimi do të bëhet në Serenity Gardens. Shpirti i tij pushoft në paqë.